Nëse nalim dhe analizojmë të dy personajët e shkruara, para fërsisht janë djem të këqi. Edhe O'Brien të 1984-shi, po edhe Mephisto, ose djallit e Fausti. Fausti, para fërsisht janë djem të këqi dhe këto rolet e tyre djemve të këqi, sikur kove të fundit, u pata specializu mi realizu edhe mi bo, po kur vjen njëra pas tjetërës, i duhet me pa tjetër mi bo ndryshe. E që ka qenë shumë e vështirë edhe kjo sfidë në... Ti shumë afër kanë qenë me njëra tjetër? Në janar dhe në shtator. Shumë afër. Njëra pas tjetërës për mua.